Gabimet në mjekësi ndodhin dhe se cilit mund të ndodhë, thot ministri i shëndetësisë Arben Taravari. Megjithatë shtoi se për vdekjen e fushnjës 14 muajshe patjetër të merren masa, derisa drejtori i spitalit të fëmijëve ka suspenduar përkohësisht 2 mjek nga klinika Kozle, thon se te ata nuk është konstatuar ndonjë gabim dhe nuk ka asnjë reagim. Gabime në shëndetësi edhe ndodhin e të gjithëve mund të ndodhin, por patjetër të merren masa dhe të japim shembull se si Ministri e Shëndetësisë, po edhe si institucione shëndetësore, ndërmarim masa kur bëjnë lëshime mjekësore. Në këtë rast, nga komisioni është konstatuar se ka lëshim mjekësor, dhe veç më prej Ministrisë e Shëndetësisë, përsëri kemi dërguar deri te ODA e mjekëve që departamenti etik atje ta rishqyrton rastin dhe të ndërmiren masat të caktuara. Taravari distancon ministrin nga përgjithësia, thot se masa duhet të ndërmer ODA e mjekëve. Ndërkaq deklarata e fundit nga ODA është se komisioni që ka bërë mbikëqyrje në përspitale nuk u ka dorëzuar të gjitha raportet e nevojshme dhe për këtë arsye nuk kanë kompetenca të vetë. Ne kemi propozuar që përkohësisht që miren licencat e mjekëve, kurse institucionet shëndetësore duhet vetë të vendosin. Unë nuk mundem me zor të qoj, e përshëndes vendimin e drejtorit të klinikës pediatrisë, besoj se edhe drejtoresha në Kozle të ndërmer masat të saktuar. Më 5 tur në klinikën e fëmijëve ndroi jetë një vajzë 14 muajshe, e cila më herët ishte refuzuar për shtrim në këtë klinikë.